Përshëndetje. Gjatë këtyre 7 ditëve, policia vori në pranga. 42 persona për vjedhje energjie. 32 persona duke prerë pyet dhe 2 persona duke qarë darasat. 16 persona duke hapur kanale dhe 7 persona duke rënë në kanal. 60 persona duke ndërtuar mure dhe 27 duke prishur murin. 64 persona duke hapur dritare dhe 22 duke mbyllur derën. 8 persona duke vënë tjegula dhe 2 duke i hequr tjegulat. 17 persona duke hedhur plera dhe 6 duke i kontrolluar plerat. 120 shofera pa patent dhe 50 të dehur. Procedohen për ndjekje penale 120 shofera esëll dhe kundërshtuan uniformat blu. 11 persona për sheshim toke dhe 18 për ngritje të bregut. Njëkohësisht, policia është në kërkim ndaj personave që mbollën 120.000 rënj hashash në veri, 220.000 rënj hashash në Shqipërinë e Mesme dhe 600.000 rënj hashash në jug. Faleminderit, mirupafshim, javës tjetër.